Përshëndetje, klasat e 6-ta, jemi në orën e parë të biologjisë për këtë javë. Atëherë, në këtë orë mësimore, ne kemi çfarë ndodh kur organet tona nuk punojnë. Kur ne themi organet tona nuk punojnë, nuk themi që ato rrinë pa punë fare, por nuk punojnë normalisht. Atëherë, çfarë problematika është sjell puna e tyre jo normale? Në orën e kaluar kemi folur në lidhje me zemrën dhe punën e saj dhe problematikat që sillte, do të thënë, puna e saj jo korrekte, se si ta kontrollojmë zemrën nëse po punon apo jo korrekt. Në fakt, kjo temë mësimore ka përsëri lidhje me zemrën, por që ju të vërtetoni se si punon zemra, do të thënë, me disa veprimtari të thjeshta që kryhen edhe në shtëpi. Për shkak të pamundësisë për të qenë së bashku, ato janë të lehta për të kryer në shtëpi nga ana e juaj. Atëherë, si kontrolloni punën e zemrës? Për ata që kanë parë videon e mësimit paraardhës, do ta dinë shumë mirë që puna e zemrës kontrollohet përmes së matjes së pulsit, përmes vendosjes së stetoskopit, apo përmes EKG-s. Ajo që mund ta bësh thjesht në shtëpi, të dy të tjerat nuk mund t'i bëni në shtëpi, por matjen e pulsit e bëjmë lehtë edhe në shtëpi, kështu që ne këtë kontroll do ta bëjmë pikërisht me matjen e pulsit. Atëherë, që të thuash që pas diçkaje do të ndodh kjo, të ngresh pyetje për një gjë që nuk e di dhe të bësh parashikime për rezultatin që mund të dalë pas asaj pyetje, nuk është ndonjë çudi e madhe që t'i bëjnë edhe fëmijët, edhe të rriturit, por ata që bëjnë më shumë pyetje janë shkencëtarët. Ata pikërisht këto pyetje i nxitin që të zbulojnë gjërat e reja, të zbulojnë qoftë problematika, qoftë zgjidhje në lidhje me dukuri të reja që lindin. Po çfarë janë shkencëtarët? Janë njerëz të cilët kanë aftësi shkencore për të bërë pyetje, për të bërë parashikime dhe vëzhgime të sakta për të nxjerrë përfundimet pastaj që na japin neve dhe që një pjesë të mirë të tyre i studiojmë edhe që në klasën e 6. Pra si e vërteton të shkencëtari një parashikim? A i bënte pyetje dhe parashikim. Po si e vërteton të ajë parashikimin? Duke bërë vëzhgime. Pra shkencëtarët bëjnë vëzhgime për një dukuri. Nëse ata nuk bëjnë vëzhgime, nuk mund të na e thonë ne që jemi njerëzit normal ose njerëzit, si të themi, që përbëjmë pjesën më të madhe të popullatës, që marrim çdo informacion nga shkenca, që kjo është kështu. Nuk mund ta nxjerrin si konkluzion pa e vërtetuar eksperimentalisht, pra pa bërë vëzhgime eksperimentale. Çfarë mund të ndodhë me pulsin tuaj nëse ju kryeni ushtrime fizike? Para se sa ju të bëni veprimtarinë, provoni të jepni një përgjigje. Nëse ju do të mendoheshit për të dhënë një përgjigje, jam e sigurt që përgjigja më së shumti nga ana juaj, ose numri më i madh i përgjigjeve tuaja, do të jetë që pas ushtrimeve pulsi rritet. Pa tjetër që do të ketë edhe persona që do të thonë që pulsi ullë. Por në masivitet, në orët mësimore që unë kam zhvilluar, po, përgjigja ka qenë pro fjalës pulsi rritet. Pra, kjo ka qenë përgjigja në masivitet. Besoj se edhe ju të njëjtë përgjigje do t'jepni, sepse mendoje e mat pulsi në qetësi dhe pasaj pas ushtrimeve fizike, pasi ke kryer një veprimtari. Si mendoni, do të ulet apo do të rritet? Por ky parashikim pa bërmatje. Ju do të bëni një parashikim tuaj, pa e bërmatjen fare. Pastaj do të bëjmë veprimet e tjera. Pra, e bëjmë parashikimin në fillim. Meqense shumica thash kanë dhënë përgjigjen pulsi do të rritet, atëherë le të themi, çfarë duhet bëjmë tani? E bëm parashikimin, u bëm shkencëtar. Çfarë duhet bëjmë tani? Çfarë bënte shkencëtari? Bënte vëzhgime. Këto vëzhgime janë të lehta në rastin e matjes së pulsit për veten tuaj. Në shtëpi është e lehtë ti bësh këto vëzhgime,
nuk është ndonjë e vështirë. Atëherë, në mënyrën se si e treguam herën e kaluar për matjen e pulsit, duke vendosur dy gishtat e dorës së djathtë në anën e brendshme të gishtit të madh të dorës së majtë, vendosen dhe jemi në qetësi për 15 sekonda. Numrin që ju del e shumëzojmë me 4 dhe gjejmë rrahjet e zemrës për 1 minutë. Dekord? Kur të t'i bëni matjet? Në çfarë momenti? Matjet e para ju duhet i kryeni ulur, pra në qetësi. As duke qeshur, thaj, as duke qar, as duke umërzitur, dhe as një veprim tjetër, do me thënë duhet jetë zemra në ritmin normali, themi neve. Pasi keni bërë këto matje, dhe ju doli, le të themi, një numër, midis 60 dhe 80 kemi thënë që pulsi është normal. Pra, nëse doli një numër midis këtyre, ju jeni në rregull. Do ishte mirë nga ana juaj që të bëni edhe një matje të dytë, edhe një matje të tretë. Po pse? Rini 5 minuta, bëhet një matje e dytë. Rini 5 minuta të tjera, bëhet një matje e tretë. Po pse kaq matje? Që të siguroheni që matja që keni bërë është e saktë. Nëse numrat e matjeve janë shumë të përafërt ose të njëjtë, matja juaj është e saktë. Tani, pasi keni bërë këto tre matje, ju çfarë do të bëni? Mësuesja nuk do t'u thotë ngjisni shkallët e zbritni shkallët, sepse këtë e kemi thënë faktikisht vitet e kaluara. Por si vjet është e pamundur ta bëni një veprimtari të tillë, atëherë çfarë do bëni ju? Atëherë ju do bëni tre ushtrime gjimnastikore. Për 3 minuta. Tre ushtrime, pra një ushtrim, një minutë, tre ushtrime gjithsej. Atëherë në 3 minuta, pas këtyre 3 minutave, do bëni matjen e pulsit. Edhe këtë matje duhet ta ripërsërisni. Pse thot mësuesja 3 dhe nuk thot më shumë? Sepse kanë nga ata që kanë lodhje dhe tre ushtrime. Por, treshi është një numër që nuk është asë shumë i madh dhe asë shumë i vogël për të bërë ushtrime. Kështu që do bërë një vetëm tre ushtrime gjimnastikore dhe do bërë një matjen e pulsit pas këtyre tre ushtrimeve. E matët pulsit. Ta zëmë se ju doli një shifër mbi 80, 90, po them unë. Pastaj, bëjmë edhe një matje të dytë. Pse, si thamë, duhet pa tjetër që ne të sigurohemi që matja jonë është korrekt, është e drejtë, është e sakt. Që matja jonë tjetë e sakt, duhet të bëjmë disa prova. Edhe shkencëtarët kështu veprojnë. Nuk mund të japësh përgjigje me një matje dhe të thuash, kjo ishte matja ime, ky është përfundimi, është i gabuar parashikimi apo është i drejtë parashikimi. Jo, të paktën duhet të tentosh 2 apo 3 herë për një matje, për të ndjerë përfundimin e saktë. Pra, do të tentosh pas një periudhe, le të themi, një ore, të bësh përsëri ato 3 ushtrime gjimnastikore dhe të përsërisësh matjen, e njëjta gjë edhe një herë tjetër dhe në fund ti do të nxjerrësh konkluzionin. Çfarë ndodhi me pulsin tënd pas ushtrimeve fizike? Konkluzionin do të ma sjellni mua si përgjigje. Sa ishte e pulsi para ushtrimeve? Në qetësi, pra, sa është pas ushtrimeve? Si ta mësuesja? Të gjithë duhet jemi të ulur në qetësi. Një. Të gjithë kur bëjmë matjen do bëjmë tre ushtrime. Dy. Të gjithë duhet i përsërisim matjet të paktën 2 ose 3 herë. Tre. Si i thash disa herë këto? Këto gjëra unë i thash disa herë që rezultatet tona të jenë korrekte dhe të drejta. Pra çfarë është një matje e drejtë? Një provë e drejtë. Prova është e drejtë kur ju të gjithë jeni në të njëjtin pozicion. Ulur dhe në qetësi. Prova është e drejtë kur ju kryeni të njëjtin numër ushtrimesh. Prova është e drejtë kur ju bëni të njëjtin numër matjesh për ta saktësuar provën tuaj. Pra, një provë drejtë na nxjerr në konkluzione të drejta. Dhe ju u vërtetoni, jam e sigurt që pas gjithë këtyre veprimtarive që nuk janë të lodhshme, ju do dilni në përfundimin që matjet tuaja, do me thënë dhe parashikimi juaj,
përputhen që do të thotë që para ushtrimeve pulsi ose ritmi i zemrës është më i ulët se sa pas ushtrimeve fizike. Po pse ndodh kjo? Ha? Si thamë ne, zemra çfarë bën? Çfarë bën te zemra? Po të kujtojni ju pompon te gjakun. Po gjaku çfarë bën te organizëm? Ha pra, çon të oksigenin, çon të ushqimet, që të digjet ushqimi në pranit të oksigenit dhe të çlirohet energji. Po kur ti kryen ushtrime fizike, a duhet të çoj më pak gjak zemra, a duhet të çoj më shumë? Si mendon ti? Unë jam e sigur që ti mendon se duhet të çoj më shumë. Pse? Sepse po nuk vajti gjak, nuk vete lëndë ushqyese, nuk vete oksigen, qeliza tona nuk punojnë dhe ne ngelemi. Na lënë në vënd zemra. Pra ndaj zemra e rritë ritmin pas ushtrimeve fizike që të furnizoj gjdo qeliz me energji. Ju faleminderit shumë për vëmendjen dhe kalofshit mirë. Ju pafshim në mësimin tjetër.